Kompania Arseni Shpk hedh poshtë informacionet e transmetuara nga Bavaria në V në një televizion kombëtar lidhje me markën tregtare B52 Energy Drink. Zëdhën si shoqëris Alban Bala të regonë së registrimi markës B52 nga Bavaria në vë, është më vonë sa i bërë nga Arseni Shpk. Pretendimi i Bavaria në vë për një markë 50 vjeqare së mashtrim. Registrimi i parë i markës B52 nga Bavaria në vë është, është kryer vetëm në vitin 2008. Vetë avokatja e firmës holandese, pra në se regjistrimi i tyre në Shqipëri është më i vonë se ai bërë nga Arseni SPK. Për, për saktësi ky regjistrim kombëtar është 10 muaj më vonë. Ligji përcakton se regjistruesi i parë zotron markën dhe ka të mbrojtur emrin e saj. Kjo është arsyeja pse të gjitha shkallët e gjyqësorit në Shqipëri kanë dhënë të drejtë shoqëris Arseni SPK. Bavaria në vota se B52 është marka e saj regjistruar në Spanjë dhe Portugali në vitin 2000. Mirë po qoftë rjeti botërori markave dhe patentave, uaj po ashtu edhe database-et kombëtarët e Spanjës dhe Portugalis, e nëzjerin këtë deklaratë si të pa vërtet. Avokati e firmës holandese pranoj se me qëlim, dhe në shkeljet ligjit, Bavaria në vë, po prodon dhe po fut sot në Shqipëri, imitime të një marke të që registruar në kundërshtim e vendim në gjukatës lartë. Pra, 82 i Bavaria në vë është po aq i palishtëm, sa B52 gri, që unë zërë nga tregu me vendim gjukate, kjo sielje është të dënushme. Qëndrimin bështetës të ambasadës hollandese në mbrojtit të shkeles ligjit nga Bavaria në vë, Arseni Shpk e konsideron shgënjues, duke shtuar se presjoni tyren bë institucionet shqiptare duke i kërkuar ekzekutivit të ndikoj bë sistemin gjyqësor, është në kundështim e frymen e shtetit ligjor dhe me parimet e Europianet të së drejtës, Arseni Shpk i bën me dje publiku se Bavaria në vë, nuk ka probleme vetëm e Shqipërin dhe vetëm e markën B52. Kjo kompani holandese ka konflikte në të gjithë Europën edhe për produktin lider të saj, vetë birën Bavaria. Gjukata Europiane ka refuzua registrimin e birës Bavaria në bëhe sepse Unioni Bavarezi Birave ka hedhur në gjyqë qëqërin holandese për shpërdorim dhe vjetje të emri të famshëm Gjerman pa të drejt. Disa shtete si Gjermania, Qekia, Spanja ka ndaluar trektimin e birës Bavaria në vendet e tyre. I njeti konflikt për birën Bavaria e kanë zjera të nga tregu edhe në Australi, Shëba, Kine të tjerë. Por, a blije drecësia në të gjithë këto vende, a ka në këto vende ambasat holandese, a rezikon Gjermania, Qekia, Spanja e të tjerë, të humbin në në bëje se kanë zirë nga tregu birën Bavaria të kompanisë holandese, si të shkërcënojës Shqipëria, si pas pretendimeve të drejturit të markave dhe patentave shqiptare, përse Kroacis nuk ju bëjë një të presion edhe pëse ajo të tre vite më parë ndërsa antërsoj në bëshkimin Europian e që regjistroj markën Bavaria. Edhe në Majgjedoni, Bavaria është në gjyqë për pronsin intelektuale të markës B52, por asë vendim nuk ka dalende. Rezultati i ti nuk është i parashikueshëm. Presionin bi i Bavaria në vë, si kusht për aderimin në bashkimin në Europian, është blof të rektar. Arseni Shqipëgë është ndërpesë 15 kontribuesit më të mëdhej në vend në bugjetin e shtetit, dhe pikërisht, respektimi pronsis intelektuale dhe respektimi ligjeve është ajo që kërkone Europa nga vendet kandidate. Arseni Shpëgë nuk haron të falenderoj institucionet dhe qeverin shqiptare që kanë ditur të respektojnë darjen e pushteteve dhe kanë bështetur klimën e biznesit.